Tregtar flamojsh Ernest Kolicit si një përmbledhje tregimesh, rrëfimesh nga shkodra e në mes dy luftrave botërore. Përbindjen time është një anë prej përmbledhjeve më të mira që shpjegojnë ndryshimet kulturore që ka pasur Shqipëria në atë kohë. Ndryshimet kulturore nuk vrejnë vetëm tek një rrëfim i Kolicit, mirë po tek shumica prej tyre ai trajton këto problematika. Nga në dimenzionet të ndryshme, duke në njësë nga aspekti social, nga aspekti psikologjik i personajëve të ti shpesher, dhe po ashtu mund të thuhet që në disa raste personajët e Kolicit edhe vetë përshkruaj në një farë forme idejt e ti, ose përshkruaj në atë vetë dhe përjetimet e ti në shkodrën e asaj kohë. Unë nuk jam studius mirë fili i letërsis, mirë po si ledzus, pas që antisoj mund them që grumbull rëfimesh, kë liber i Kolicit, para qëtë ndoshta tentativën e parë për një lojt letërsis urbane në letërsin Shqipe, ose për atë sa mund të quhet urbane Shqipria asaj kohë. Fakti që a i trajton këto problemet dhe kontradiktat në mes të segmenteve të ndryshme të shoqërisë në Shkodër, e cila thonë të drejtën edhe sot është shumë multikulturore dhe kuptim edhe të diversitetit të madh fetar që ka, edhe të diversitetit të kulturor i cili e karakterizon këtë qytet, po gjithë Shqipërinë fatmirësisht. Ideja është të rëfimi i ti me titullin e njëjt me përmbledhjen, të tregtar flamujsh, a i vënë spikam dy elemente shumë interesante për bindjen time. Elementi i parë ka të bëjmë atës e si njerëzit ndohen sa i përket idealit dhe sa i përket praktikës ose jetesës praktike. Personajët e ti, që është shitësi flamujve, tregtari flamujve dhe shkrimtari i ri që takohet me të në bazë të një lidhje shoqërore të teatrit me të, kanë tërësisht bëtë kuptime të ndryshme për Shqipërinë, kanë tërësisht bëtë kuptime për simbolet, si që është flamuri. Tregtari ka problemin e mos shitjes së flamujve për faktin se njerëzit më nuk po e duan Shqipërinë si në fillim, dhe a i kishte porositur shumë flamuj për të shitur e i kishtë mbetur në bagazin. Ndërkohë që pikpamja e djalit të ri shkrimtar që e sheh një dhomë të stërmbushur me flamuj ishte krejt tjetër. Ndërkohë që për të dytë, kjo është pikpamja e dytë për bindjen tem, për të dytë që ndronë të ideja e lirisë, ndonë se kishin krejt kënë vështrimet të tjera, atë ndryshme saj për këtë lirisë, tregtari me ndonë të se vetëm me anë të paras mund t'jesh i lirë si individ, ndërkohë që shkrimtari kishte botën e vetë dhe a i ndjehi i lirë në shkrimet e ti. Kjo përplasje për bindjen tim, time është prezente akoma sot në rastet e dy shoqërive edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Kemi një grumbull të madhë të tregtarve, të biznismenve të cilët janë në gjendje të shesin edhe flamuj dhe ti trajtojnë ata si malë, për në të njëtën ku kemi një numër relativisht më të vogël të idealistëve të cilët këto simbole i shohin si identitet tyre, si pjesë të jetës të tyre të përditshme dhe si pjesë të asaj që ata e përbëjnë si pjesë të vetë vetës. Prandaj, ky trajtim mendoj që sado që kanë kalu gati 100 vite prej asaj kohe, sot gjen aplikim dhe sot rëfimi mbi tregtinë e flamujve në shkodrën e viteve 20-30 të shekullit kalum. Rëfimet tjera të rasti i përmbledhjes me rëfimet e Kolicit janë rëfimet të cilat përzëm trajtojnë problemet e të rinjve të shkolluar jashtë Shqipërisë në atë kohë, të cilat për një kohë të gjatë kanë studiuar 4-5 vite jashtë vendit dhe kur vinë, ata tashmë janë të maturuar dhe janë të kalitur me një kulturë tjetër dhe kur vinë këtu në Shkodrën e asaj kohë, përplasen me traditat, përplasen me idenë se si duhet të organizohet, për zëmë,
dasma, dashuria ose barrimi i ndin i një familjari, gjithmonë në nënvedijen e tyre ekziston një ide ndryshimit, por që has në rezistencën e madhe të një kulture tradicionale e cila ka qenë bizotruse në atë kohë në Shkodër. Po ashtu në tregimet e Koliqit, unë shoh një përplasje mes Orientit dhe Oksidentit tek disa prej rrëfimeve të tij. Në këto rrëfime është shumë e rëndësishme sepse ato përplasje trajtohen për bindjen time nga një këndvështrim të cilit Koliqi i takon. Pra trajtohet nga ideja që Orienti është më i prapambetur sesa Oksidenti. Nuk është se është domosdo kështu të paktën sot, por për Shkodrën e atëhershme jam i prirur t'i besoj asaj çfarë ka shkruar Koliqi. Mendoj që tregimi më i arrir është tregimi Tregtar Flamujsh dhe dialogu më domethënës është dialogu kur shkrimtari hap derën e depos së flamujve së bashku me shitësin i cili ata i trajtoj dhe thot ja, shiko për kunder bejteve tua që i shkruan, këta flamuj më kanë betur pashitur. Dhe këtu fillon të thyhet një loj dialogu edhe ashtu shumë fragil në mes të këtyre dy personajëve që nga fillimi i rëfimit. Mendoj që kjo është pika e kthesis në atë rëfim dhe pika që, që e përmbys komplet rëfimi fragil ma herët që ka egzistu mes njëre dy personajëve. Kjo mendoj që është fragmenti ma i rëndësishme. Në fakt, unë thash që a i sil pikpamjet të ndryshme, të dy pikpamjet, ju do mëzdishmërisht janë të këqia, por nëse komplementojnë njëra tjetërën, pra nëse keme një tregti e cila ka një ideal, dhe një idealist i cili po ashtu jeton me anë të ardhurave ti dhe nuk bëhet barë për shëshrinë.